Një njëri e rënd ka ndodhur në minjerën e burqizës ku një minator humbi jetën si pasoj e shembjes e një masivi dheu. Njëri mes e ndodhi me zdite në sahanës në minjerën 21, rrëdh 600 metra në mtok. Minator i Dilaver Koqi, 53 vjeç, ka qenë duke punuar për nëzire e në kromit në galerin që menagjohet nga një kompani private, ku dhe është blokuar nga shembje e masivit dheut. Dyshojt se shkak për këtë tragedi është bërë mungesa e kushteve të sigurisë. Policia ka mëritur në vendin e njarjes, ku ka njësur jetimet para prake. Mungesa e kushteve të sigurisë ka bërë që disa punonjës të minierës të humbin jetën në pak kohë. Ky është aksidenti i tretë që regjistrohet gjatë këtij viti në minierën e Bulqizës. Në muajin mars 2000, u asfiksuan nga shpërthimi i gazit, ndërsa ishin duke punuar në nivelin e 13 të minierës. Jeta e minatorëve u shfutua pasi u ndryhën në kohë. Ndërkohë që në fund të vitit 2011, minatori Bajram Dalipi humbi jetën ndërsa ishte duke punuar në thellësinë 1000 metra në tokë. Nga shpërthimi ndodhur në muajin tetor në një pregaleri të Bulqizës, mbeti i vdekur minatori Aim Shyti ndërsa 8 minatorë të tjeru plagosën. Të dhënat e sindikatave bëjnë të ditur se nga viti 2010, ka numër jetën në galerit e minierave 62 minatorë.